në këtë vend taksat për karburantin janë më të larta dhe po e bëjnë të pamundur jetën në këtë vend, se në këtë vend arsimi është duke u shkatruar për dite më shumë, se në këtë vend dogana hynë dhe dalin njerëz të cilët bëjnë kontrabandë të madhe. Në këtë vend mjekësia është në nivelet më mizerabel, ku duhet marrish sërumin me vete për shku tek spitali. Kështu që në këtë kuptim do duhet që jo vetëm eksponent të Partisë Socialiste, po çdo eksponent tjetër edhe të niveleve tjera të Partisë Socialiste të kuptojnë që në këtë vend do ngelin vetëm grupi i mbyllur i këtij klubit të rilindjes nëse do të vazhdojë kjo situatë. Një ditë i prishin ndërtimet atje në Sinë mbi Shkodrës, një ditë tjetër i zaptojnë pronën në Rjoll, një ditë tjetër shkojnë në Vlorë dhe i zaptojnë pronën aty. Pse? Sepse qytetarët nuk bashkohen bashkë.